ne sot e pezulluam da gati një orë qarkullimin e urbanit të shtetit. Ndërkohë ju nuk vini problemi ne konkurrencës e autobusave. Kjo ishte një, për ne është një konkurrencë pa drejtë. Është linjë paralele. Se është linjë paralele. Është linjë paralele, është linjë paralele duke punuar dy operatorë në të njëjtën linjë. Dhe detyrimisht duhet të ndajnë oraret siç duhet, duhet të ndajnë oraret mirë, që të punojnë të dy, nëse në të kundër duhet të punojë një operator, ose privati ose shteti. Nëse nuk do të ndryshohet, do të vete të njëjta situatë. Kryetari na dha lafin që do ta rregullojë. Nëse ashtu pastaj mundet të shikojmë pastaj se çfarë mund të bëjmë. Të shikojmë se çfarë do bëjmë pastaj. Po nëse nuk do të shikohet me përparësinë e duhur. Ju keni një problem edhe autobusat urban që janë tani. Ju ka premtuar që ketë rinja apo? Na ka premtuar, na ka premtuar kryetari i bashkisë. Edhe ky drejtori ndërmarrjes që kemi ne, po ne kemi drejtorin, domethënë pak si të ngadalt, e kupton, nuk para ecën shpejt. Edhe i bën gjërat avash avash. Dhe duhet ishte bërë ato lekë që ka dhënë bashkia, për shembull, ai duhet ta kishte mbyllur problemin e autobusave. Ai nuk i ka mbyllur akoma. Edhe për në kala vënë autobusat, e ka me orar, çdo gjë, e ka me orar. Ke në mëngjes me fjalë që merr nxënësi dhe punëtor, çon punëtor dhe merr dhe nxënësit që janë dea, dhe i qonë në Vlorë. Në orën një, ka tre orare që vete në kala. Pes orare për në kala, se unë se di mirë me pjarë, unë jam mekanik. Qa, i fut kotë, i pandershë ma i, kush është atje në bashki që i ka futur këta private kotë. Fut në një linjë paralele. Linjë paralele nuk lejohet, gjallë në botë. Unë jam... Unë jam kryetari i Konfederatës Parkut. Sot është bërë një grevë spontane që na kapi befasi. Nuk dinim se çfarë po bëj. Pretendimi ynë është që po futet në linjë paralele, cila është ndaluar me ligj. Ne jemi në gjendje të përgjigjemi vetë linjës. Kemi kërkuar pastrim total të linjës. Kryetari i bashkisë na e ka premtuar, por drejtori ndërmarrjes nuk punon, gjë e cila ne na ka futur dyshime të thella. Neve në qoftë se nuk do pashtrohet kjo, ne do përshkallëzojmë protestën. Ne jemi pro ligjit dhe jo kundra ligjit. Gjendjet e autobusat urban, ja kemi bërë prezencë dhe kryetari bashkisë, nuk i kemi në gjendje të mirë. Na ka akorduar një fond prej 4 milion lekë të reja për të marrë autobusa, por nuk e di pse nuk po veprohet, nuk reagohet nga ana e drejtorit të ndërmarrjes. Whoa.